Pra këto tendencat e juja apo dikujt për me një los. Përshëndetje për të gjithë ju shikues dhe dëgjues të gazetës Insideri. Gjendemi këtu në fillimin e punimeve të rrugës A në Prishtinë. Kompania cila ka fituar tenderin ka qenë në pronësi të Naim Sallahut, i cili është dënuar për mashtrim dhe kishpërdorim në prokurim publik. Më pas kësaj kompanie i është ndëruar pronari dhe është bërë vëllau i tij. Ne do të tentojmë që t'ja parashtrojmë një pyetje kryetarit të komunës së Prishtinës për parim Roma se a ndodh kjo edhe në frymën londineze. Na ndiqni. A ndodh kjo në Londër, që kompania e cila më herët ka qenë dënuar për mashtrim? Po, kjo nuk është e vërtet, faktikisht kjo nuk është e vërtet, sepse kompania është e tjetër kujt, jo e këtij personit, pra ne kemi shkuar në përgjitha pikat ligjore, pra në aspektin ligjor është i lishëm, pra nuk bëjmë asgjë të kundërlishme, pra këto tendencat e juja apo dikujt për me një los janë vetëm tendenca, pra ne jemi duke shku punëve në mënyrë ligjore prej fillimit deri në fund. Kjo është kjo. Faleminderit shumë. Edhe një pyetje të lutem kryetar, në lidhje me qendrën për qendrën ndacaki. Para një muaji kemi pas një raportim i cili ka thënë që do të bëhet brenda disa ditëve përfundimi i saj. Cila është përgjigjja, kur do të ketë një finalizim të saj? Po, finalizimi i punëve faktikisht punët janë përfunduar, tash është vetëm stafi, më thon stafi i cili është duke u kompletuar, por kjo është faktikisht pika deri ku jemi tash, po them paralelisht ne i kemi 5 lotet të cilat janë duke undërmuar, pra edhe kompanit private janë duke undërmuar me qashtin e qenë vendacak. Por paralelisht me ne që jemi duke edhe kirius të rëmorën, pra puna qenë vendacak, po e shini që vetëm se janë duke kastru, sterilizu, po ashtu edhe ushqy, edhe siguria është në nivel për qytetarët e Prishtinës. Faleminderit. Să ne gândim, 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 să ne gândim